process for the country. Puna e mirë e SPAK-ut është një sinjal ndërkombëtar që Shqipëria mund të krijojë reforma kundër korrupsionit. Situata duhet të përmirësohet kur bëhet fjalë për mjedisin për gazetarët, si dhe për transparencën e pronësisë dhe financat për mediet. Mbrojtja e mjedisit gjithashtu është në qendër të vëmendjes tonë dhe po ndjekim nga afër ligjin për zonat e mbrojtura. Dua të theksoj rëndësinë e aktit të lirisë së medieve se si ky akt mund të jetë frymëzues për kohët që do të vijnë. Sigurisht, integrimi i pakicave është një temë shumë e rëndësishme. Pa shpërvoja të mbështetura dhe të integruara në shoqërinë e punës, është shumë e rëndësishme që këto përvoja të mbështeten që të ndërtohen në një shoqëri moderne. Civil society